Speranca TV paraqet. Unë jam një djalë 24 vjeç dhe sapo kam mbyllur njën nga kapitujt më të rëndësishëm të jetës time, atë të universitetit. Kur nisa studimet 4 vite më parë, jeta ime ndryshoi plotësisht, sepse u zhvendosa nga qyteti im i lindjes drejt kryeqytetit. Për të më ndihmuar me shpenzimet e mëdha të shkollimit, axha im, i cili banonte atje prej vitesh, më ofroi të jetoja në shtëpinë e tij. Kishte një shtëpi të madhe dhe axha më trajtoi gjatë gjithë asaj kohe ashtu siç do të trajtonte djalin e tij të vërtet. Unë isha shumë mirënjohës për këtë mbështetje dhe kisha një respekt të jashtëzakonshëm për të dhe për rregullat që ai kishte vënë në shtëpi. Në të njëjtën shtëpi jetonte edhe djali i axhës, i cili ishte disa vite më i madh se unë, i martuar prej pak kohësh. Gruaja e tij, pranuesja e djalit të axhës, ishte 30 vjeçe. Ajo ishte një grua jashtëzakonisht e bukur, shumë e mbajtur dhe me një trup me forma sepse bënte palestër rregullisht dhe kujdesej për veten në çdo detaj të mundshëm. Në atë shtëpi, djali i axhës ishte vazhdimisht i zënë me punë. Ai dilte shumë herët në mëngjes, e kthehej në mbrëmje, e shpesh udhtonte edhe jashtë qytetit për shkak të profesionit të tij. Nga kjo gjë, e linte nusen e tij pjesën më të madhe të kohës në shtëpi, ose në lëvizjet e saj të përditshme rreth qytetit. Për shkak të kësaj situate, unë dhe ajo kalonim goxha kohë bashk në sallonin e shtëpisë, sidomos pas diteve kur unë kthehesha nga leksionet. Ne filluam të bisedonim gjatë për gjëra të ndryshme dhe zbuluam se kishim eksaktësisht të njëjtat shije për çdo gjë. Na pëlqenin të njëjtat filma, dëgjonim të njëjtën muzikë dhe kishim të njëjtat mendime për jetën. Sa më shumë koha kalonte, aq më shumë e kuptoja se kisha filluar të ndjeja një tërheqje shumë të madhe për të. Ajo më pëlqente jashtëmase, po nuk kisha çfarë të bëja. Jetoja në çatinë e axhës sim dhe mendoja gjithmonë se si do të ishte reagimi i saj po t'ja shprehja ato që mendoja për të. Friga nga një refuzim apo nga një prishje marrëdhënieve më bënte të heshtja. E nga ana tjetër, e dija shumë mirë që edhe unë i pëlqeja asaj. Kjo nuk ishte thjesht një ide e imja, por diçka që vihej re qartë nga mënyra se si bisedonim, nga vëmendja që më kushtonte dhe nga fakti që kishim shumë emocione sa herë që ishim vetëm në shtëpi. Por as unë dhe as ajo nuk e morëm kur guximin të thoshim diçka më shumë apo të kalonim atë kufirin e padukshëm që kishim mes nesh. Ndoshta s'do e besoni, por kështu kaluan 4 vite të plota, në një shoqëri të heshtur dhe plot dëshira të pashprehura. Por, sa po mbarova universitetin, gjërat ndryshuan shumë shpejt për mua. Kisha aplikuar në disa vende dhe pata fatin të punësohesha menjëherë në një firmë serioze. Për mua, rroga ishte vërtet e mirë dhe për herë të parë unë ndjeva financiarisht i pavarur. Gjëja e parë që bëra ishte gjetja e një shtëpie me qira. Doja hapësirën time dhe privatësinë time, kështu që pas disa ditësh kërkimi, mora një shtëpi shumë të këndshme, jo shumë larg qendrës. I paketova gjërat e mia, e falenderova axhën për gjithçka që kishte bërë për mua dhe u zhvendosa, e ndërsa, kur përshëndeta nusen e djalit të axhës, e vereja zhgënjimin nga ana e saj.
ajo sikur nuk donte që të ikja nga ajo shtëpi. Në shtëpinë e re jetoja vetëm. Ishte një ndjesi shumë e mirë, por nga ana tjetër e ndjeja që diçka po më mungonte shumë. Më mungonin ato bisedat e pasditeve në sallon. Më mungonte ajo, duke qenë se ajo merrej me shumë aktivitete dhe ishte pothuajse gjithë ditën në qytet, unë mendova një mënyrë për të ruajtur atë afërsi që kishim pasur. E dija shumë mirë se në cilën palestër shkonte. Edhe pse nuk isha ai tip që të shkoja në palestër, vendosa që të shkoja, e kështu që shkova dhe u regjistrova po aty. Zgjodha eksaktësisht të njëjtin orar që kishte ajo. E kur u takuam aty, për herë të parë, pas largimit tim nga shtëpia, ajo gati sa nuk fluturoi nga gëzimi. Për disa javë me radhë, u bë rutinë që të stërviteshim në të njëjtin ambient dhe në të njëjtën orë. E pas lodhjes me pajisje të ndryshme apo me pesha, ne uleshim në stolat e pushimit dhe bisedonim njësoj siç bënim dikur në shtëpi. Tani ishim jashtë mureve dhe jashtë shtëpisë së Axhës dhe ndiheshim shumë më të çliruar në biseda. Të dy e shijonim në maksimum atë kohë të shkurtër, e ndërsa një ditë teksa po stërviteshim të dy pra njëri tjetrit aty tek këndi i peshave të lira, ndodhi diçka e papritur. Ajo kishte veshur ca rroba sportive që i theksonin format e saj të rregullta, ndërsa unë po pushoja pak. Një grua tjetër që kalonte shpesh aty, ndaloi hapat pranë nesh. Ajo na pa të dyve me radhë, buzëqeshi dhe tha me zë: "Ua sa çift i bukur që jeni." Unë dhe ajo u kthye menjëherë nga gruaja, e pastaj pam njëri tjetrin në sy. Të dy buzëqeshëm lehtë nga ajo situatë e papritur, e gruaja vazhdoi stërvitjen e saj pak me tutje. Dërsa mes nesh ra një moment i veçantë. "Na bëri burrë dhe grua kjo zonja", i thash unë, duke fshirë djerset me peshqir. Ndërsa ajo rregulloi pak flokët e saj pak me ndrojtje e pak me një qetësi dhe ma ktheu: "S'do kishte qenë keq." Fjalët e saj ishin tamam si një derë që hapej pas 4 vite shpritje. Ishte sinjali më i qartë që kisha marrë ndonjëherë nga ajo. Unë ju ofrova plotësisht, mbështeta duart në një pajisje fitnesi dhe i thash: "Pse s'vjen tek unë të rish pak? Ti akoma s'ma ki parë shtëpinë e re që banoj." Ndërsa ajo u mendua për një çast, e pastaj më tha: "Të shohim një herë. Mbase shkoj në shtëpi në fillim, të bëj një dush e pastaj vi." "S'ka gjë", i thash. "Eja tani ashtu siç je." Ajo qeshi sërish, mori çantën e saj dhe më tha: "E po mirë, po vi, por do rri shumë pak." Dolëm nga palestra të dy bashk. Shtëpia ime nuk ishte edhe aq larg, kështu që ecëm në këmbë. Gjatë rrugës flisnim, por shikonim njëri tjetrin duke buzëqeshur, sikur kush e di se ku po shkonim. Sa po arritëm tek shtëpia, hapa derën e u futëm brenda. E kisha shtëpinë të sapo lyer, dhe era e bojës së re dhe pastërtia e shtëpisë sime e mbushën korridorin. Nga që nuk dija si të dilja në temë, fillova t'i tregoja me radhë dhomat. I tregova dhomën e gjumit nga jashtë, i tregova balkonin e vogël me pamjen nga qyteti dhe në fund u ndalëm në mes të sallonit. Dhoma ishte e mobiluar thjesht, por me shumë shije, dhe e dija që asaj do i pëlqente. Ajo pa rreth e rrotull dhe e la çantën e saj që akoma nuk e kishte lëshuar. U kthye nga unë dhe më tha: "Qen ka e bukur, vetëm se mungon një grua në këtë shtëpi." Pasi i përfundoi ato fjalë, u ofrua drejt meje dhe kaloi të dyja krahet sipër supeve të mia,
më shikonte dhe buzëqeshte. Kishte një buzëqeshje shumë të ëmbël. E pasi ajo ngriti krahet dhe i hodhi sipër supeve të mia, mbështeti fytyrën e saj pranë fytyrës sime, sikur po përqafoheshim, por vetëm ndjenim frymarrjen e njëri tjetrit. Me preku ngadalë me faqe. Me preku tepër butë, ndërsa unë kalova menjëherë krahet e mi dhe përqafova tek beli i saj. E tërhoqa trupin e saj krejtësisht pas vetes sime, dhe pa shkëputur atë frym të thellë, për asnjë moment filluam të lëvizim ngadalë nëpër dhomë, sikur po kërcenim e sikur po përqafoheshim. Derisa mbërritem tek muri i sallonit, dhe kur ajo u mbështet për muri, nuk kinte nga të shkonte më. Ajo afroi edhe më shumë fytyrën e saj dhe filloi të më puthte në buzë. Unë siç i kisha duar tek beli i saj, i ngrita lart dhe preka fytyrën e saj dhe fillova që ta puthja edhe unë. Nëse doni të ndëgjoni historinë deri në fund, bëjini videon like, a nëse nuk doni, abonohuni ose bëjini subscribe.